që ne kemi një listë kriti për 100 kandidatës të parë, dhe plus kandidatët të proceseve që do të falëm, që ne përëndojmë që të marrë pra, një 4 nga këta 824, sa do pranohën? 400. Shumë mirë. Kjo të regon që është rritur besimit si. Procesi monitorohet nga standarde profesionale të policisë, por edhe nga agjencia mbikëqyrjes policore, e cila ka përgatitur një plan masash të veçantë. Sa zgjat testi? Testi zgjat 2 orë. Testi është gjithë përfshirë, që është përgatitur nga Ministria e Arsimit. Po korrigjimi kur bëhet? Korrigjimi bëhet po sot me pjesëmarrjen edhe vetë të aplikantëve. Korrigjimi bëhet elektronik? Elektronik është. Pra nuk ka asë një pretendim pastaj për ka asë loj pretendimi është. Ne kemi vetë përfaqësues nga vetë të studentët, pra kandidatët, të cilët janë pjesëmarrës, kur shikon gjithë procesin e skanimit të tyre. Pastaj nga ky moment kur kalon këtë test, kalon në test në fizik? Po, kalon test në fizik. Pastaj kalon test në intervistë në gojë. A janë tre psikologjiku, pastaj mjekësore, po edhe vlerësimi për shtatë përshirë dhe në sushmërisë personë. Pra, lishë këtë dojë procesin bëllët brenda një periullet dhe mërë. Pra, ideja është që le temi në shkurt ta... Në shkurt fillojmë grupin, sepse mbaroj grupi prej 395 punojse që dojnë në trenim në të rëmë, dhe përgatisim në qelin e grupit të 11 patrullës përgjishme me pjesmarë e 400 kandidatë. Ne mendojmë që shtatori vitit 2024, gjithë problematikat e shfaqura për këtë periudhë 5 vjeçare për sa i përket mungesës së patrullit të përgjithshëm, ne shkojmë drejt mbylljes 100%. Pra. Dhe pastaj me hapjen e mundësisë pranimit në Akademinë e Sigurisë në sistemin bachelor, ne të përmbushim pastaj edhe nevojat që kemi për nivelin nën komisar, komisar. Shumë. Procesi i regjistrimit fillon në orën 7 të mëngjesit. Këto grupë përcaktohet specialistë ndikëqyrë. Ku bëhet apeli, përcaktohet në vetët, ku bëhet e qartë telefonë dhe normalisht ju lijen familjarë. Pasaj do rinë, do presin dhe dalin rezultatet më njërë? Po, në njërë. Motor në faqen në gjërkare policisë shtetit, në faqen e jashme, po me kode. Po, jo me emër. Po, pa tjetë. Po, me kode të afishon dhe të tërë. Super. Me shumë. Mirë pafshim. Përfunduar, një është pare testimet. Keri edhe një orë.